Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Shqip, në Dritare Televizion. Një emision që i kushtohet historive personale, historive të njerëzve, i kushtohet gjithashtu politikës, po ku ka politikë më të mirë se historia e vetë njeriut. Dhe ne këtu kemi ca histori unike, ca histori të jashtëzakonshme, njëra për cilave është historia e Felicita Jakoel. Mirë se ke ardhur në studio, kënaqësi e madhe, jam shumë e lumtur që të kam në studio. Rudina, edhe për mua. Ne njihemi prej kosh dhe kur mora telefonatën tënde, isha shumë e lumtur dhe kënaqur që do flisja përsëri me ty. Felicita nuk e dinte ku isha unë, po e dinte kush isha. Sigurisht. Dhe kjo është e rëndësishme. Nuk ka rëndësi ku jemi, po kush jemi. Unë me Felicitën ndaj momente të jashtëzakonshme, momente shumë bukura, kur ju më ndihmuat me David Grossman, praktikisht zëri ti në Shqipë, zëri juaj. Në atë kohë punoja për Top Channel, intervistova Grossman, një eksperiencë e jashtëzakonshme. Më ka ngelur në mendje, gjithmonë. Mandej, ndërsa Kadare mori çmimin e madh, kur ajo salla e jashtëzakonshme me elitën e Jerusalemit, se haroi atë hotelin, emrin e s'më kujtohet, po më duke një gjë me tre. Ai Kadareja ka qenë në hotelin në Moshe Yamin, quhet. Jo, flas për hotelin ku u bë takimi. Ah, IMCA. Young Men Christian Association. Aty u bë një takim madhështor dhe një sallë fantastike presidenti, kryetari bashkisë gjithë në këmbë për Kadaren, ju ishit aty. Si gjithmonë, nuk mund të mungonte. Kështu që fytyra juaj është gjithmonë në momente të shkëlqyera. Kësaj radhe ju jeni për të përfaqësuar, sepse në fakt Felicita Jakoel është ambasadorja e Shqipërisë në Izrael. Kjo nuk ka asnjë dyshim. Përveç ambasadorit zyrtar Bardhit, që e duam shumë. Po, sigurisht. Është njëri jashtëzakonshëm. Jashtëzakonshëm vërtet. Felicita është ambasadorja jonë, është krenaria jonë Izraelit dhe është ndërkohë është ebreje vetë. Ebreje nga Flora. Shiko, Rudina, njerëzit do kujtojnë se jam vërtet ambasadore. Nuk jam ambasadore. Jam ambasadore e zëmrës, ndoshta, kaq. Ambasadore e zëmrës. Dhe, prandaj është në Shqipëri, tani kur të gjithë po afrohet për vjetori e breme, i përkujtimit holokaustit, dhe në këtë kohë ajo sjell izraelitët në Shqipëri. Që mua më erdhi vetëm tani, tani ma dërgoj Brikena Çabej, me të është botuar, shpia botuse Çabej, mua më erdhi vetëm tani, kështu që unë nuk e kam lexuar këtë libër, por unë ju them me të dyja duart, lexojeni. Së bashku me Agron Alibalin kemi bërë editimin e librit, por librin ku e lidhur, Agron është Amerikë. Vetëm këtë doja të nërgizoja, e ka shkruar babai im, Josef Jakoel. Agroni u bë, të themi, sebep, sepse Agroni e dinte që ishte shkruar ky libër. U takuam krejt rastësisht në një takim të diasporës shqiptare, dhe unë u habita që ai dinte për ekzistencën e librit. Dhe ai më tha, ai libër duhet botuar patjetër, patjetër. Edhe tha, njofu një botuese, Brikena Çabej. Thashë, Brikena? Unë jam rritur me Brikena. Kemi qenë dhe komshie. Kështu që ai u bë, domethënë, sebep që ne u lidhëm. Dhe vërtet jam mirënjohës Agronit, edhe sidomos Brikenës, për ndihmën vërtet të pashmuar për botimin. Babai e shkroi librin. Jo, ju nuk treguat, ju vetëm bët parathënien. Pra ju nuk keni ndërhyrë për të shkruar kujtimet e tij. Unë kam shkruar këtu, domethënë kam vënë shumë shpjegime dhe shtojca, të cilat e bëjnë më të qartë atë që ai ka dëshirë të thotë. Jo atë që ka dashur të thotë, por shtojca në lidhje me ritet, me për t'ja bërë lexuesit më të thjesht, kuptimin e librit, sepse ai vdiq pa arritur që t'i jepte dorën e fundit. Dhe përveç kësaj, unë kam shtuar, ai këtu ka përmendur të gjitha rastet e shpëtimit të ebrejve, ato që ka ditur ai deri në vitin 1989. Mendo të tërë këtë ai e ka bërë në një moment që nuk mund të merrje një libër të veçanë në bibliotekë, se duhet kishe në atë kohë një leje të posaçme. Në më thënë, me shumë vështirësi e ka shkruajtur, kështu që unë jam marrë me plotësimet, dhe sidomos me plotësimet e emrave të atyre që janë shpëtuar në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore, që u vërtetuan mbas ikjes së tij nga jeta. Do me thënë, babai juaj nuk merë pjesë në suksesin e librit të ti. Jo, i cili... a i e kalon librin ndërë shkrim, por amaneti ti u realizua, se për të ishte ta mam një amanet. Me fjalë të tjera, a i thoshte kështu, bota duhet ta di, atë që ka ndodhur në Shqipëri. Neve në shtëpi jemi rritur me këtë, me historirat e lokasit, dhe përveç kësaj që kishim një hall, që është edhe fotografia këtu, e kishte emrin Eftihia, që në greqisht
E fëtishia në italisht është emrim. Në më të kur linda, unë më vun emrin e saj, pak më të modernizuar. Ajo ishte martuar me dy fëmijë të vegjël, e shikon në fotografi, dhe jeton të në Korfuz. Tashit kemi parasysh se janë vite 30-40, kufit ishin të hapur, kështu që e brejnë mund të merni nuse, ose të martoheshin në ato që quaj bashkësia nën, që ishte bashkësia e Greqisë. Kështu që ajo ishte martuar aty, ishte 25 vjeç me dy fëmijë, erdhën Gjermanët në 1924, i morën të gjithë atë të shoqin, gjithë familjen e të shoqit, dhe të gjithë ebrejnë të Korfuzit, dhe në fakt, nga gjithë komuniteti e ebrejnë Korfuzit, u kthyen vetëm 10%. Sepse Greqia, i dorëzoi ebrejnë të vetë, gjë që Shqipëria nuk e bëri. Këtë do bëjmë sot, do të tregojmë një histori që bota duhet a di. Dhe për fat mirë, ka ende njerëz të cilët kanë lënë amanete dhe ka njerëz që i kanë plotësuar amanetet e tyre. Amanetet e zërave që duan tregojnë vërtetën për njerëzit që shpëtuan jetë. Jo të gjithë patën fatin të shpëtojnë. 6 milion njerëz nuk e patën këtë fat, ata vdiqën. Kam për të bërë një akt simbolik tani dhe u ta bëj në prezencën tënde. Faleminderit shumë që rastësia i bëri bashkë gjërat, mua ma kërkuan më përpara, më dërguan këtë qiri. Më preku, kur e pash, është një qiri me emrin e Lena Paril. Ka lindur në 1886, ka vdekur në 1924, çeke, vajza e Privës dhe Arshit, shtëpiake. Është dukur në Auschwitz. Do ndes një qiri për shpirtin e saj dhe për shpirtin e atyre që i vrau e keqe, i vrau nazizmi, i vrau lufta, i vrau një e keqe që mos u ktheft kur më. Nuk e di, thuaj diçka e veçantë kur ndizet një qiri? Jo, kur vdesi njëri ka një lutje të veçantë në hebraisht që quhet kadish. Edhe thuhet për të përjetësuar shpirtin e tij. Por me që ti po e ndes qiririn, është sikur ta ndezësh qiririn edhe për familjen tonë. Edhe ashtu siç e the kaq bukur Rudina, është një qiri në kujtim të 6 milionëve. Ata që ta kanë dërguar këtë qiri e kanë dërguar thjesht rastësisht. Lena, shtëpiake, por mendoj që pas kësaj është një varg i tërë me njerëz, me gra, me burra, me fëmijë, 1,5 milion fëmijë u zhdukën në kampet e përqendrimit. Dhe aty është shkruar Auschwitz. Edhe halla ime është dukur në Auschwitz, me gjithë dy fëmijët e saj. Gjithmonë, kohë të fundit... Halla që të la emrin. Po. Halla që të la emrin. Sa njerëz që na kanë lënë emrin, kujtimet, nuk janë më. Me lutjen për të mos i haruar kur, që kur të mos vi, never again, po ndes të qiri. Në kujtim të Lena Parisht, të halës tënde, lumturis në Shqip. Pikërisht, pikërisht. Dhe të gjitha grave, burrave dhe foshqeve dhe fëmijëve që nuk janë më, por humbën jetën në atë mizori që quaj Holokaust. Mos ardhë kur më. Pa që mëndje në kokë, që kur të mos përsëriten skenat të tila makabre. Unë nuk po e shuaj, po e lëmë si... Jo, nuk do të shuaj. Sa ko që ne të dyja jemi këtu, nuk do të shuaj. Sepse këtu afër nesh janë edhe shpirtrat e njerëzve të dashur. Shpirti i Lenës, shpirtrat pa njohur, shpirtra njerëzës, që nuk i kemi njohur, po që vota është e bërë për e energjisë të shpirtrash. Ata janë këtu kur ne lutemi për ta dhe kërkojmë ndim që të ne apit sy edhe zemër për të parë, për para. Dhe kjo fotografi e halës tënde, edhe fëmijët e saj u shtukën. Po po, unë shpesh herë jam munduar ta imagjinoj se si i mblodhën të gjithë ebrejt në Korfuz, që është vend kaq i bukur, i mblodhën të gjithë te kalaja e Korfuzit, që është vendi më turistik sot. Dhe pastaj imagjinoj ashtu si futën nëpër ato anije dhe pastaj nëpër trenat. Thuhet që ajo në momentin kur e ndan nga fëmijët u çmend. E imagjinoj çfarë traume ka kaluar dhe pastaj ato dhomat e gazit. Shiko, në shpinë tonë, emri i saj nuk përmënde. Gjyshi im dhe gjyshja, kur flisim për të, e quanin e Shkreta. Nuk i thuaj emri asnjëherë. Edhe ishte tamam si një re e zezë që e shoqëronte familjen, pa e përmendur. Kur gjyshi vdiq, ishte shumë keq, edhe babai im ishte afër,
Në një moment, ai ju ndriçua fytyra, nëzori atë dorën e dobët nga organi, edhe filloj të fliste. Moj bie babait, ku je? Si s'na ke dhe një lajmë? Edhe babim i mori dorën, edhe i tha, baba ka qenë luft, i tha. Po ja, tani jam këtu me ty. Edhe ai tha, shqyr që u ktheve, edhe vdiq. Sa shumë histori, sa histori tragjike ka pasur bota. Dhe me sa duke do ketë akoma, përsa kohë ne nuk arim të mësojmë. Por Vlora, veçanërisht, edhe mua ma vën shumë në duke këtë lokalizmin, për që të bëj? Më falni për mburjen që jam nga Vlora. Po, vërtet, Vlora ka shumë historit heroike. Tjerëzakonshme, një prej heroizmeve të mëdhenj të shqiptarëve, por sidomos lonjatëve ku u strehuan shumë hebrej, është pikërisht kjo, fakti që ata i strehuan, i mbrojtën dhe i ndihmuan. Un kisha parë disa kohësh Ana Cohen, ajo tregoi historinë e saj. Edhe ishte e bukur me Anën se si bashkohen historit. Kur dolëm, i dhash librin e vajzës ime, librin me pralla, vajza ime është bërë 10 vjeç tani. Alana, më tha, po dhe mbesa ime quhet Alana. Ja, pra dash. Kështu janë gjërat. Kështu janë gjëra, kështu janë njerëzit. Ne ishim afër dhe kur kemi banuar në Vlorë dhe kujtonim ato lagjet që kemi bërë dikur në moshë të ndryshme, në kora të ndryshme, në breza të ndryshme, por në të njëjtën Vlorë. Po ju keni qenë në Vlorë? Un kam qenë në Vlorë kur vizitoja hallën e madhe. Un kam lindur dhe jam rritur në Tiranë. Por, nga historirat e treguar në shtëpi, e di shumë mirë se çfarë ka ndodhur në Vlorë, por Rudina, megjithëse ti je vlonjate, nuk është vetëm Vlora që i kanë ndodhur. Jo, e fillova. Kuptohet që komuniteti hebraik ishte në Vlorë. Komuniteti ishte në Vlorë, domethënë, po ti pyesësh hebrejt dhe thotë, nga e jam vlonjak, nuk diskutohet. Prandaj edhe aty ishte zëmra, aty ishte komuniteti më i madh. Këtë s'kam kuptuar, pse ishin aty, pse vajten aty? Pse ishin në Vlorë? Por ta kuptuar këtë duhet shkojmë pak mbrapa. Babai e përshua në mënyrë koncize historinë e hebrejve të Shqipërisë dhe ndan të themi në tre val. Vala e parë ose prezenca më e hershme është para 2000 vjetësh. Dhe ajo që e vërteton më shumë, që u vërtetua këto vitet e fundit është gjetja e dyshemes së një kishe në Sarand. Dhe në këtë dyshemen e kësaj kishe të shekull të 4, të 5, 6, do me thënë, periuda bizantine, u gjendë një menora, që është kandelabri i madhë, një shofar, që është briri, të cilën i bjen bririt në ditën e pendesës së madhe, dhe qitro, që është një nga frutat, të themi të shenjtat e Izraelit. Dhe me këto tre simbole u vërtetua që kjo kishë, për para se të bëhe kishë, kishë qënë sinagogë, e madhe. Dhe kjo do me thënë, që ose ka patur një sinagogë, do me thënë që ka patur një komunitet shumë të rëndësishëm. Kjo është 1600-1700 vjetë më parë. Kjo është vala e parë. Vala e dytë e hebrejve është në Vlorë. Dhe këtu bëhet fjalë, do me thënë, si pas dokumentave arkivore të vërtetuara, gjysma e popullsisë ishin hebrejnë. 522 familje. Dhe këta ishin hebrejnë që shumica kishin ardhur nga Spanja. Ishin përzën në kohën e inkuizicionit të Spanjës dhe ishin vendosur në Vlorë dhe gjuha që flisin ishin ladino. Tash ky komunitet i madh në shekullin e 17 zhduket. Dhe për një 120 vjet, 150 vjet nuk ka shenja që ka patur hebrej në Vlorë. Në fillim të shekullit të 18, në gjysmën e shekullit, më falë, në gjysmën e shekullit të 19, fillojnë të kthehen hebrejt. Dhe kësaj radhe vinë nga veriu i Greqisë. Pse vinë në Vlorë? Pse se Vlora në radhë parë është port, dhe ku ka port, ka mundësi për zhvillim ekonomike, dhe vinë sepse dinë që aty dikur ka patur hebrejt, dhe gjetën varezat e lashta, gjetën ndërtesën e sinagogës, dhe dal nga dal filluan të vendosen aty dhe krijuan këtë komunitet që është komuniteti i hebrejve që ne jemi pjesë e këtij komuniteti. Pra, Vlora ka patur një prezencë hebraike të lashtë duke filluar të paktën që nga Mesjeta. Si shpjegohet, në gjitha mënyra të shpjeguar fakti që në Shqipëri kishte luftë, që ne ishim të përfshirë në luftë, këtu nuk ka asnjë dyshim. Unë vetë në qytet,
në gjyshrit e mi, shtëpinë e tyre e morën gjermanët dhe ata u detyruan të banojnë në fshatrat e Vlorës për një gjatë gjithë kohës, derisa mbaroi lufta. Ku vetëm kur mbaroi lufta arritën të ktheheshin në shtëpinë e tyre. E njëjta gjë ka ndodhur me tregimet që kam dëgjuar është me embrejnë e Vlorës, dhe ata u larguan nëpër fshatra. Do të thënë, praktikisht në fshatra të gjithë dinin kush ishin, po i fshinin duke i dhënë emra shqiptar. Pyetja që është bërë gjithmonë është sa pak është folur, sa normale kemi quajtur ne këtë gjë, sa pak është folur. Po ja, ta them unë si e kam ndier unë në shpintime, që unë jam arritur me këto historira, të kemi parasysh që në sistemin edukativ në përshkolla nuk flite asnjëherë. Hera e parë që është folur në Shqipëri për Holokaustin, ka qënë besoj nga viti 1978-80 ndoshta, kur u shfaq për herë të parë një serial amerikan që quhet Holokaust. Atëre për herë të parë njerëzit filluan të flisin për këtë gjë. Më thënë, ishte një tabu, nuk flitej. Në shpinë tonë, për vetë arsyet familjare, kjo ne jemi rritur me këto histori. Ti e di historinë, flitej historia normalisht. Por thuaj mos tregoj jashtë, si ishte. Po, si gjithmonë. Po më kujtohet që na vinte babai ndonjëherë me një mik, që quhej Shqyry Myrto, dhe vinte re me një herë që në shpinë tonë, kur vinte ai, do pritej, do bëj diçka më tepër, do gatuaj diçka më shumë, duke e vllazërimi i dashuria. Shqyri Byrto, dhe familia e ti e kanë seruar babain tip dhe motrën e ti për disa muaj në Kavaj. Edhe aji në shpjegonte që familia e ti ne nga ka shpotuar. Bile në një moment erdhën Gjermanë, dikush kishte spionuar, ta nuk japën derën Gjermanëve, e nëzorën timat, ishte djaliri 20 vjeqë, nga një kopësht në tjetëri, nga një shpinë në tjetër, dhe vetëm kur aji u largua ta hapën derën. Motra ishte aty, e veshu me roba kavajse, edhe Gjermanët nuk e pikasën. Do më thënë, vun vetën e tyre në rezik për të shpëtuar. Kështu që unë vetë jam rritur me këto historira, por njërzit e tjerë nuk i dinin. Dhe prandaj, kur unë për herë të parë kam rritur në Izrael, në vizitën e, unë kam rritur në vitin 1990, akoma familia ishte në Tiranë. Për herë të parë në jetën time, u paisa me pashaportë. Dhe uftova nga disa kushurinë në Greqi. Dhe sa arrita aty, u thash, unë dua të vizitoj Izraelin. Në emër të gjyshit, të gjyshes, të babait, të familjes time. Dhe u rregullua që unë të shkoj në Izrael, fshehtas. Më rregulluan vizën që mos ishe në pashaport, e kështu me radhë, dhe arri në Izrael. Dhe një nga gjërat e para që do bëja ishte të vizitoja Yad Vashem, që është Instituti i Ruajtjes e Kujtesës së Holokaustit. Ti ke qenë aty dhe ke vizituar? Jo, unë për fat të keq nuk kam qenë, dhe tani kur e mendoj sa keq po vjen në të gjitha herët e mia në Izrael, madje në fundit Kadereja më bëri këtë pyetje dhe tha ti nuk e qenë Yad Vashem, po duhet të shkosh patjetër. Nuk kam qenë Yad Vashem, vjen keq. Next time. Kështu që unë arrit atje, u futa në muzeum dhe atje Rudina, do me thonë, dia dhe bile kisha lexuar, është një libër në italisht, Rajhu i tret, që është gjithë procesi Adolf Eichmann, dhe procesi të do me thonë që sjellin dëshmitar dhe njerëzit të rëgojnë ato që kanë këluar në kamët e përqëndrimit, është ka që i trash. Këtë e kisha lexuar, do me thonë, isha e pregatitur. Po kur arrita në muzeum, u të merova, është një nga muzeumet që më shumë të bëjnë për shtypje, dhe aty e kuptova preokupimin e timeti, që gjithë më thoshte, bota duhet të di, bota duhet të di atë që ka ndodhur në Shqipëri, sepse mua dera të erim duke e zakonshme, ti e në rezik, ke një mik, a i të mërë në shpine vetë dhe të mëronë, duke e një gjëfare normale. Kur kam lexuar këtë libër dhe kur kam vajtur një Yad Vashem, e kuptova atë që ai donte të thoshte, amaneti i tij që bota duhet ta di. Dhe prandaj është shkruar ky libër. Ky libër është shkruar me dy qëllime. E para që bota duhet ta di, dhe e dyta është një grup e brengsh këtu që meqense jemi të mbyllur 50 vjet, ky komunitet dal nga dal do shkrihet dhe do humbasi dhe të ngjelet një dokument që ka patur një komunitet e brengsh në Shqipëri. Pra, të kthehemi në Yad Vashem, unë më kishte dhënë një listë me emrat e shqiptarve që kishin shpëtuar ebrejnë, sepse duke biseduar me njerëzit, kishte pregatitur, i kishte dokumenta, dhe unë si një shqiptare e mirë, shkoj, mbasi mbaroja vizitën unë në muzeum, vetë të themë, ku është këtu departamenti i të drejtve mes popujve? Dhe nuk dhe adhës të thoja ta mamë në anglisht, ata që kanë shpëtuar ebrejnë, Righteous Among Nations. Më thanë, është aty, shkëm dërtesë, u futa,
vajtër drejtën në zyrën ai që ishte shefi departamentit. Tani si shqiptare e mirë, pa telefon, pa lënë takim, fati im, ai ishte aty, ishte i lirë dhe më priti. Dhe kështu që ai e dinte për Shqipërinë, pse e dinte? Sepse ndërkohë ishte njohur i drejti i parë që ishte Refik Veseli. Por nuk e dinte madhësinë asaj që kishte ndodhur në Shqipëri. I drejti quhet, më thënë, për ta thënë fisnik mes popullve. Fisniku, po. Është çdo njeri, është familje që ka shpëtuar një jetë njerëzore, një ebre në këtë rast, duke vënë në rrezik jetën e familjes së vet. Kështu që unë jap listën, ai shikon listën dhe thotë, "Shiko, thotë, nuk është kaq e thjeshtë. Kjo që më keni thënë juaj më dhe nga babai jot, thotë që unë e kuptoj që është njeri, ë, por ne duhet t'i verifikojmë këtë histori, sepse na ka ndodhur, thotë, që na kanë sjell një emër dhe ai ishte nazist. Që ndoshta ky nazist mund të ka ndihmuar një njeri, por ai kishte çuar në kambet e përqendrimit me qindra të tjerë. Kështu që ne duhet t'i verifikojmë, historia duhet të verifikohet nga ana e shpëtuesit dhe të shpëtuarit. Dhe këtu filloi procesi, procesi i njohjes. Kështu që procesin paraprakisht e fillove ti. Mund ta them vërtet me modesti, sepse un pastaj u ktheva në Tiranë, pastaj ne vajtëm në Izrael dhe kjo punë vazhdoi me intervista, me takime, me gjëra, derisa erdhi grupi i parë i të drejtëve meskomve nga Shqipëria. Domethënë ishin një grup e 20 vetash, ka qenë një nga ngjarjet më emocionuese të jetës time. Sidomos momenti kur kemi zbritur nga aeroplani dhe të shpëtuarit që tashmë jetonin në Izrael, erdhën të takoheshin, akoma sot emocionohem, ka qenë një gjë e jashtëzakonshme. Një takim, do më thonë, të takosh njeriu që të ka shpëtuar jetën. Ata nuk e dinin që do të takoheshin, më thënë njerëz që jetonin në... Në Izrael, nuk e dinin, sepse unë, sa po arrita në Izrael, u përhap fjala, nuk e di se si, që kanë ardhur ebrej shqiptar, dhe filluan të më kërkonin që të takohesha, ebrej nga Serbia, ebrej nga Bulgaria, ebrej nga Maqedonia, të cilët ishin shpëtuar në Shqipëri. Dhe në çdo vend që shkoja, unë zbuloja një botë të tërë, jo vetëm që secili kishte historinë e vet që është e denjë për të bërë një film, por zbuloja atë që kanë bërë shqiptarët. Do të thonë, nuk është vetëm babai im që i tregon këto gjëra. Shiko dhe ky, ja dhe ky, ja dhe tjetri. Dhe historitë janë njëra më e pabesueshme se tjetra. Por unë, po të dua ti përmbledh të histori, do të përmblidhja me historinë e një gruaje që quhej Mimi, dhe ajo nga Serbia, kishte qënë 10-12 vjeç. Edhe erdi, dhe fillat më të regon, dhe këshu, dhe aji, dhe ky bëri këtë, dhe këtë, foli, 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 dhe në fund tha, shiko, tha, mi mori duart, nuk ditha ku ta vëgishtin, tha. Nuk ditha, për mua, tha, gjithë populli shqiptar në ka shpëtuar. Çdo njeri bëri diçka për të nëndimuar në atë ferë të vërtet. Dhe mendoj se kjo fjalë që ka thonë ajo është fjala më e vërtet. Sepse sot historianu dhe studiusit, ose ato që ka shkruar i matë, po vërtetojnë pikërisht këtë. Që nuk ishe rëndësin që fëse t'ishe pasur, që kam historira të jashtëzakonshme dhe me të pasurit, po më tregon apo fare i varfër. Kam shumë qeftë të dëgjoj, dhe sa bukur tregon ti, se ju nuk më besoni, po unë kur flet Felicita, më në knaqer. Si që shikoni, lotoj gjithkohë, sepse më duke si kur po shikoj një nga ato filmat, si me bie i vura, pare se dita ditë është për të parë, ishte rastësi, ishte film i rëndë, po e pam. Djaloshi me pijama me Via. Një fmi që vdiq për shkak të asaj propagandës që këshin përgatitur. Sa vjeç është vajza jote? E vogël, është 10 vjeç, po shumë e vogël. Nuk është pak shpejt për shpejt, shpejt ishte, por sepse e din Izrael është problem. Është problem. Si do t'ja paraqesësh problemin e holokaustit të fëmijëve? Si do e tregosh? Sa deri në çfarë kush kufiri, sepse janë gjëra që mendja njerëzore nuk i kap dot. Edhe kështu që është problem. E drejtë, ajo që ndodhi me holokaustin është diçka që mendja njerëzore nuk e kap dot. Dhe sidomos për një fëmijë. Por vërteta është që bota duhet ta di, dhe sidomos këtë historinë që shqiptarët shpëtuan e brejnë, dhe kjo në Shqipërisë është folur fare dhe vazhdon flitet pak, ndërkohë që duhet jetë një nga krenarit tonat të mëdha, duhet jetë një nga krenarit tonat të mëdha, sepse nuk i shpëtuam kaq rastësisht, kaq kotë, i shpëtuam se ne jemi popull shpëtues, ne jemi fisnik. Ne jemi populli drejtë dhe këtë duhet me a thënë vetë sa më shpesh. Gjëja më e bukur që ka shqiptari dhe prandaj kjo do gjëra nuk duhet të lodhemi së treguari, sepse këtë duhet të mbajmë gjallë. Gjën e kaq të bukur që ka shqiptari, që nuk e gjën dot kudo. Besa, kush e ka bërë këtë? Më ka qenë një film shumë i bukur i Besës, më ka pëlqyer shumë, nuk e di kush e realizoi.
Po ka disa filma, janë të gjithë janë shumë janë dokumentar. Edhe Besa, sigurisht. Sepse fotografitë e mbaj mend që ishin fotografitë e njerëzve, po, se shumë e bukur kur është fotografi. Një fotograf Norman, ja rova mbi emrin. Tani do mbi. Edhe Biles para se të vinte në Izrael, ai na takoi mua dhe Gavra Mandilin. Edhe donte disa kontakte. Thot, më kujtohet si sot, un kam qenë në Bulgari, kam bërë fotografi në Maqedoni, dua ta bëj edhe këtë gjë në Shqipëri. Dhe ai erdhi dhe e bëri dhe ajo ekspozita e tij në fakt ka bërë një punë shumë të madhe, sepse u çfaq në disa vende, në Amerikë, në Kombetet e Bashkuara, këtu kuptohet, në parlament në Izrael. Kështu do të thonë, një ekspozitë me fotografi, siç thon, një fotografi më shumë se më shumë se edhe në këtë rast vërtet që portretet e njerëzve në atë nuk mund të japë drejt autorit, do duhet vërtet shoqërohesha me pamjet e atyre fotografive të jashtëzakonshme. Babai ndroi jetën në Shqipëri apo në Izrael? Do thon e pa tokën e tij. E pa Izraelin, po vdiq shumë shpejt sepse ishte i smur. Por e pa ama. Po. Amanetin të realizuar jo, por tokën e vet e pa. Po. Ndërkohë ti ke një djalë? Unë kam një vajzë. Një vajzë, po, mbaj mend që do shkonte ushtar. Dhe jo do shkonte, unë të pyeta. A do e çoje në ushtri? Sepse nuk e dija që dhe vajzat bënin ushtri, dhe më tregove atëre. Po. Që patjetër, kjo është toka ime, dhe jam... Po, po mirë, ushtria në Izrael është një, si të themun, një botë më vete. Nuk është vetëm ata që luftojnë. Po. Është, çfarë nuk kanë ushtri? Që nga high-tech, që nga kompjuterat, deri tek sporti. Ajo ishte trajnere sporti në ushtri. Po, një gjithë mirë ka ushtria Rudina, që kur dalin që atje janë, wow, si kur janë rritur 10 vjetë. Ti qonë një fmi dhe të kthehet një njeri independent që me njerë kërkon punoj, që të financoj udhëtimi në përbot që bëhet mbas ushtrisë, është një, do më thonë, një shtancë, një që themi një regull i pashkruar, mbaron ushtria, do punojnë disa muaj, do fitojnë ca para, dhe të pasaj do bëjnë udhëtimin jashtë që do jetë ose Amerika Jugut, ose India, ose Azia e Largët, dhe pastaj kur kthehen në kohën ku në gjithë Evropën kanë mbaruar studimet, në Izrael do fillojnë të studiojnë në universitet. Ha, ushtria të fillon, basi e ka bërë përvojnë e jetës. Po. Kjo është, do më thonë, aji, si themi, modeli. I përgjithshëm. I përgjithshëm, po. Vajza e ka bërë këtë rrugë? Po, po. Ai e bëri ushtrinë, pastaj punoi si kamariere. Pastaj shkoi në Amerikën e Jugut dhe bëri gjithë ato, Peru, Brazil, Argentinë, ku diun. Pastaj u kthye edhe më njëherë, bëri universitetin, 4 vjet. Në kohën që ishte në universitet, në vitin e 3 filloi të punoj. Kjo është, domethënë, si të them ti, rregull i pashkruar. Shumica do përfillojnë të punojnë në vitin e 3. Kështu që tani ajo punon në një nga këto shoqërit high-tech edhe... Në shoqëri high-tech, në fakt nuk kur mendon për Izraelin, vetëm për këto mendon, për shoqërit high-tech, për një botë tjetër. Kjo është gjë e mirë, themun, pozitive, që bëhen independent shumë shpejt. Ajo me Shqiprin, ka lidhje? Ajo fletë Shqip, edhe i ati që është Izraelit. Shirli. Shirli. Po, që do të thotë kënga ime në hebraisht. Ose e bukur. Po. Edhe, ajo po, kupton. Kënga jote fletë Shqip. Po, po, kupton Shqip, nuk është që fletë rjedhshëm, po dhe më thënë është në atë gjëndje që po të vikë tu, tjetoj 3-4 muaj me njerë. Arin, nuk është se ka ardhur, dhe më nuk të shëshërë. Ka ardhur, po si, për ishim para 2-3 vjetës bashkë. Tani ka një shok, një të fejuar, që do të asjeli atë që ti njofish Shqipërinë. A që ti tregoj që... Sa e bukur është, edhe mua më ndodhi një gjë shumë e bukur me njerëzit që krenohen me Shqipërinë, se kur je këtu të duket natyrale, është e mirë qënë, edhe vetëm mërzitesh, e shanë edhe. Dërsa ja është kam një tjetër, gjësi, një pim, anglez, babajnë anglez, kur e pyëtën në një shkollë, tani, i thanë, do konkuronte dhe i thanë, po ti qa ke diçka më shumë që do vish në këtë shkollë, tha, unë jam shqiptarë, dhe. O, i thanë, në trego dhe sa shqiptarë të famë shumë që do di më shumë për Shqipërinë, sepse në Angli për fatë keqë tani flitet për shtëpitë e barit shumë, dhe i tha, ju tregoj tre. Është kryeministri Australisë, është Skënderbeu dhe tezja ime. Dhe tezja ime. Dhe kjo është bukura e... Në fakt, fëmijët do mos ka nevoj për të krenuar me emra, po tani ka plot emra shqiptar të shkëllqyër në botë. Kjo është gjë e mirë.
Kjo, kjo në ngrohë zëmrën. Kemi për se plasim. To be proud to be Albanian. Yes. Dhe Felicita është një prej njerëzve që shpjegon Shqipërinë më mirë. Tani, unë këtë s'kam kuptuar. Ju vini në Shqipëri që shoqëroni grupe, e pasere, që ndo? Unë nuk mere me grupe, po, po sjell miq. Që shoqëroni okay, dhe tregojmë Shqipërinë. Edhe i tregojmë Shqipërinë. Dhe, për shembull, grupi i fundit që isha, ata duan të vinë prapë. Po thash, ja u tregova, ja u shpjegova. Jo, po ne u kënaqëm shumë atje. Ky është një vend që do kthehemi me qef. Ku vin, çfarë shopin apo do duan? Po, po ishim në Veri, bëm Shkodrën dhe ishim në Valbon, kuptohet. Pastaj zbritëm në Berat, në Sarand, i bëm. E vetëm ajo që nuk bëm, nuk bëm atë Osumin edhe kajaket e Osumit raftin. Me raftin në Osum që këto duan që të bëjnë radhës tjetër që do. Ata kanë lidhje me Shqipërinë. Po ju pëlqeu ushqimi? Jo, asnjë lidhje. Jo, thjesht janë ebrej. Vetëm si nuk janë ebrej që jetojnë në Izrael, po ju pëlqeu jashtëzakonisht shumë. Po. Po në fakt ne kemi ngjashmëri. Nuk e di. Unë kam menduar për herë të parë këtë në një avion, po? Kur më kishte zënë gjumi dhe ngre kokën dhe befas ata ishin çuar të gjithë, ishte linja Itali Tel Aviv. Ishin çuar të gjithë po flisnin dhe unë hapa sytë dhe më tuk, si kur ishe shqiptarë gjithë. Ashtu, a? Nuk e të se e, pata një, një... Ja, unë për shumë nuk kam pasur asë një shok kultural kur kam arritur në Izrael. Okej? Okay? Sepse Izraelitët janë shumë të drejt, drejt për drejt, edhe nuk e kanë atë fasadën, për shumë të Amerikanëve. Okej? Okay? Të themi, janë më të drejt për drejt, por ju, ju arrinë brënda në zëmbër me shumë me shumë kolaj lik. Për ata që kuptojnë që ti ke një lloj lidhje ku diun. Dhe nga kjo pikpamje për shkakun unë jam ndier shumë mirë në Izrael. Je ndier po, mirë. Po. Sepse nuk ka qenë lehtë të largohesh nga një vend që praktikisht nuk diskutohet. Si ishte? Po në radhë parë një mos harro që jemi sikur ju vajtët direkt u morët me këtë punën, po jo, se s'është kaq kollaj, është një jetë e tërë. Mendoj që ishin vitet 90. Shqipëria ishte një vend i mbyllur komplet, e kishim parë botën jashtë vetëm nëpërmjet televizionit italian. Pastaj, vjen Izrael është një gjuhë komplet tjetër, komplet tjetër. Kur kam arritur unë, erdhën dhe shumë muzikant, erdhën njërë një milion e ca rusë. Dhe nga këta rusët, gjysmat ishin muzikant. Barcaleta që thue, pse po ta them këto, sepse unë isha pianiste këtu. Për shembull, Barcaleta që, që qarkullonte atëherë në Izrael ishte që po pe një rus që nuk mban pianon mbi kuriz, do me thënë që është violinist. Do me thënë, tash i vi unë me pianon time, aty ishte një, një inflacion pianist, që do bëj, ku do filloj, unë kisha studuar të gjuhë letërsi. Oke, okay, gjuhë letërsi dhe, atere, fillova të mendoj, që do bëj, qar armë shkam, di gjuhë të uaja. Qar tjetër, më pëlqen historia, qar tjetër, ndje mirë me njerëzit. Atere, do shkoj të studioj në shkollën e turizmit, 2 vjetë. Po ishte shumë vështirë. Sepse unë isha vetëm një vit e ca në Izrael dhe ata banin leksionin në hebreisht. Mendoti tani. Dhe nuk ishte internet. Që kam një çështje, futen në internet e lexojnë në anglisht. Jo. Me një fjalë që ti flisnin hebreisht. Po, jo. Jo. Domethënë që ti bie shkurt muhabeti, të bëra disa gjëra. Puna e parë një herë që u vendosa që do jetoj në bibliotekën e Tel Avivit, e them me qeshur. Aty kalë. E dyta, si që thash, izraelitët janë shumë të komunikues, dhe unë në një moment, në pak ko, u miqësova me shumë ato të grupit, që ishe një 60 veta. Edhe më thoshin mua që ti je si borbardha. Do me thënë, që bisedon me njërin, 10 minuta merr informacion. Shkon ke tjetri, gjysëmore merr informacion. Do me thënë që mos bësh e rënde bezdishme. Mi po, ata më kanë ndihmuar jashtëzakonisht. Të gjithë, njëri me historinë, tjetëri me gjeografinë, tjetëri më shpjegon të këtë, dhe e mbarova shkollën dhe me notë shumë mirë. Edhe kështu që fillova të punoj si guj turistike në italisht, në anglisht, më vonë edhe në spanjisht, edhe në greqisht. Qështë të gjuhë? Po, unë flasë 7 gjuhë. Wow, gjuhët ishen dhurat e Shqipërisë, e familjes, si jote? Ja, të them, italishte, televizion italian, po, si të gjithë. Po, të gjithë. Okay, si të gjithë ne. Greqishtja, prindet e mi flisin greqisht në shtëpi, gjyshja dhe gjyshi. Kështu që unë, kur ku isha në Shqipëri, bëra një kurs për greqisht me Spiro Gjajnë, që ose ja këtë dëgjuar emrin, që ishte përkthyes dhe... Ilsa Gjajnë. Babaj saj, babaj po, edhe ishte dhe një njeri shumë interesant, që ta bënd edhe mësimin e gjuhës, çdo herë ishte një kënaqësi. Pastaj kur shkova në Izrael, punova në një institut ku të gjithë ishin spanjoll, do me thënë vinin nga Argentina, dhe dëgjoja gjithkohon spanjisht. Dhe spanjisha dhe italishtja nuk e lanë,
U fut dhe spanjishja, kështu. Kështu erdhën gjuti, edhe në tënde. Kështu që gjithë kohës ti punove, pastaj? Pa, pastaj punova si tour guide edhe punova edhe në muzeumin si speaker, si quhet, në muzeumin e krijimit të shtetit të Izraelit. Që është në... është në Tel Aviv. Është një muzeum në rrugë ishte i madhë, pse them ishte, sepse është duke u restauruar tani, por ishte qëndër për të gjithë grupet që vinin, sidomos grupet që vinin hebrejnë nga Amerika. E turista, kuptoj. Do më thënë, ishte një muzeum i vogël, po jashtëzakonisht aktiv. Dhe aty kam takuar grupe nga gjithë bota, që vinin të dëgjonin historinë e krijimit të shtetit të Izraelit. Dhe ndërsa ti punoj aty, nuk i largove kur më mëndin nga Shqipria. Marrëdhënia me Shqipërinë ka qenë konstante. Sigurisht, Shqipria është brenda, nuk ka se si të largohesh. Nuk diskutohet. Bile aty shokët e mi të punës dinin dhe plot fjalë. Për shembull, një fjalë, budalla, e dinin gjithë. Ose pusho. Këto ishin fjalët që shoqëroni të gjithë. Aman, budalla dhe pusho. Felicita Aman, budala dhe pusha. Po, po, aku ma sot më shkruajnë, budala, se nuk e thonë do të lënë, budala. E akshu. Se bukur. Në Shqipëri, kjo është vinim bas, ishtë një ardhur tjetër këse radhe për librin, dhe më thënë është më pak, është më zyrtare, është më zyrtare, por të gjitha aktivitetet që të kushtojnë librit, janë jo vetëm në Ministrinë e Jashtme, në Akademinë e Shkencave, sepse nuk është thjesht një libër për të lexuar, edhe të jep një kënaqësi, të jep ndjesi, është për të studiuar. Ne kemi nevojë për literaturë të shkruar, vetëm e shkruara mbetet. Andaj, lumë ne për ata që kanë shkruar dhe për vajzat si Felicita që kanë mbajtur amanetet e prindërve, unë ta themi emrin ty apo ta them gabim? Mirë ma thua. Mirë ta thua, se këtë me ndojë gjithë kohë të athem, e the mos për të athem nga bimë e mërinë. Ska gjithë, e mërinë më shumë i lirë, do njëri e thëtë si të dojë. Felicita, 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 unë jam suar, Felicita, por më mirë është Lici, që është e mërinë, do më thëna e si thuet, nickname. Nickname të thua në Shqipëri, Lici. Po, po, gjithë shokët e mërinë, më thrisin Lici. Dhe ishe nuk i binin nga gjatë, do më tani është bërë Licho. Licho. Burim dhe njerë dëgjoj një shoqe gjithme që tha, o Licho, po pse e bëmë këta? A i nuk ka emër tjetër, vetëm Licho. A i fulqeu. E fulqeu këta dhe është. Edhe goca pësër? Jo, goca më thotë mami. Mami, mami, ato kanë emër... Në hebraisht, mami thuet ima. Ima. Por, ajo mua më thotë mami. E thotë shqip. Se kur ishte e vogël që i flisja vetëm shqip dhe i ka ngellu mami. Asta e bukur, për sërrisëm, se nuk e ti pëse vim në këto momentet kër duham të kujtojmë, njërës që duham, një pijim tjetër, i thotë si me maltre, unë e kam ditur dhe i vonë që ti e kështë emrin mami. Asta e bukur. Shikot që më ka ndodhë mua Rudina neve dali me të, ajo ishte një 18 vjeqë, dhe në një rrugicë del një kalë papritur, dhe ajo u tërëm shumë e tha, wa, kali! Unë se, ti the kali në Shqip? Se duhet thoshte në hebrejsh, a, tha, për mua kali është vetëm kali. Sa e bukur. Kali, tha, nuk ndryshon. Kali që vetë vetëm kështu. Sa e bukur, sa e mra që ngellën pa fund. Unë do duhet të të pysja pa fund, në fakt se ti ke histori, nuk e di sa shumë historike për të treguar. Ku të fillosh e ku të mbarosh, por duhet të rikthem me njerë tek babaj. Fletë me të, për shumë tani që libri është gati, që do të thuash diçka, fletë me të. Po, do më thënë, edhe babaja, ashtu si shte edhe Shqipëria, është të brënda meje, edhe mamaja ime, janë prindrit, janë nuk mund të shkëputesh dot. Dhe kjo mdojë edhe me tim shoqë, për shumë edhe ati i kanë ndekur prindrit, dhe unë i tregoj historit e mija, a i më tregoj një historit e vetat të prindrëve, dhe nga do njëra ato nga tarohen me njëra tjetërën, si kur janë bërë një. Nuk mund të shkëputesh dot, sidomos nga një baba, si puna e baba i tim, që ishte shumë dominant në kuptimin e qënjes të ti. Do më thënë, një njëri që kur ishim të vogla, fare të vogla, Rudina, a i do në fliste ne për atë që ndodhe në Shqipëri. Na e bëri fare të qartë që ne jetojmë në një diktatur, që është një diktatur e të mërshme, sepse në shpjegoj njërë qëfar është demokracia. Këpëto një fëmijë të vogël, jemi rritur me këto, që e drejta ime shtrihet deri aty ku fillon e drejta jote.
Kjo është një nga gjërat e para që na ka shpjeguar, pasaj unë bëja të tilla gjëra për shkak me motrën, ajo rinte e ulur, edhe unë i vija gishtin afër syrit, ajo duke lexuar, dhe i thosha, e drejta ime është deri këtu. Do të thënë, edhe talleshim nga këto, po ishim rritur me këto gjëra, dhe unë abitem se si sot, dhe i them vetes time, si e mori këtë përgjegjësinë? Të flasim me dy vajza, kaq të mitura, për të vërtetën e ti. E kupton? Mirë po, a ishte baba im. Në më thënë, uleshe në tavolin me të, edhe do fliste për Shakespeare-in. Pasaj do fliste, do të recitonte Dante Alighieri-n. Pasaj do të fliste për çmimin e patateve. Pasaj do këndonte bashkë me ty një këngë italiane. Ky ishte baba im, ishte shumë prezent në familje. Do të thënë, nuk ke se si të shkëputesh nga ai. Kështu që botimi i librit është vërtet, bile kam shkruar edhe këtu ke para te parathonja, ajo që kam bërë unë, okay? Shkruajta kështu. Unë i them Cefi, Cefi i dashur, sepse shkurtimi i emrit Josef ishte Cefi. Libri yt u shkrua dhe libri yt po botohet. Mesazhi yt u përcoll, amaneti yt u përmbush. Sepse kjo ishte ai peng që kisha që amaneti i tij duhet të përmbushej. Dhe prandaj për këtë arsye jam shumë e kënaqur që ky libër është botuar. Sa e bukur. Është libri i parë që është shkruar për këtë subjekt dhe ai vetë e ka shkruar këtu thotë do vinë shumë të tjerë mbrapa me që do ta plotësojnë, që do bëjnë hulumtime. Ai nuk futej dot për shembull për arkivat e shtetit. Ka më shumë se 8000 dokumenta. Sot fola me profesor Shaban Sinanin, edhe ai më tha mua, unë tha, ka shkruar një libër për këtë, unë kam kaluar në përduar 2000 dokumenta. Thot, ajo, plani im është që pas 1 ose 2 vitesh, të ulem dhe t'i kaloj të gjitha dokumentat. Dhe dokumentat vërtetojnë këtë gjë. Sa hebrejnë kanë ardhur në Shqipëri, sepse nuk bëhet fjalë vetëm për të 200 hebrejnë të Vlorës që populli shqiptar i shpëtoi. Ajo gjë, ajo e jashtëzakonshme është që u shpëtuan të gjithë ata që u futën në tokën e Shqipërisë. Dhe kjo vërtet ngre një pyetje. Okej, okay, besa. Është e mjaftueshme vetëm besa? Jo. Si shpjegohet kjo gjë që nuk ka ndodhur në asnjë vend tjetër të botës, në asnjë vend tjetër të ashtu quajtur të qytetëruar, të kulturuar, të ndritur? Si ka mundësi që kjo dritë mirësie të vijë nga populli më i varfër i Evropës? Një shembull të tillë ne e shohim, një rast të tillë e shohim vetëm në Danimark, ku vërtet në Danimark u shpëtuan të gjithë hebrejt përveç një 100 e ca që u morën nga gjerman, por u shpëtuan hebrejt vendas. Do më thënë, ta kap truri. Dësa këta nuk ishë. Kurse këtu shpëtuan me mira këta që vinë nga të katër anë Europës, vinë në Shqipëri dhe u shpëtuan. Si shpjegohet? Edhe kjo është një pyetje që mendoj unë, kërkusit, historianët, sociologët, duhet japin një përgjigje. Po, besa, ajo, e shqiptarit, që ti e fute në shpinë time, shpia është e Zotit dhe e mikut. Unë nuk besoj që është ajo, sepse përmendin herë pas here tani me një lloj cinizmi, okay, ata paguan. Unë nuk besoj te fakti që është paguar për jetën e tyre. Çfarë do të thonë paguar? Të them unë një shembull? Babai dhe motra e vet dhe tre kushurit të parë u fshehën në Tiranë. Kishin ardhur gjermanë të Vlorë, u bë shumë e rrezikshme dhe të rinjt ikën dhe morën një apartament me qira ke pazari i ri. Një ditë kthehet babai, edhe shikon një gjerman edhe një bashkëpunëtor që a bënte me gisht, edhe tregonte balkonin e shtëpisë. Ata hikën i matë, në gjitet lartë dhe i thotë atyre, na kanë pikasur, duhet të shpërndajemi. Edhe tre kushurit e parë, 18-19 vjeç, i thonë, e mo ti gjithmonë ti ke frikë, ti gjithmonë ke frikë. I thotë i matë, unë do marë motrën dhe do iki, ju këshilloj të hikni. Dhe ky vërtet merë motrën edhe shkon në kavaj të shqyri mjërë, të vaj që e shpëtoj. Këta të tre ndetën në apartament, të nesë me vini arestojnë. Po të të arestojnë të Gjermani, do me thënë, të të hypi në tren ose në kamion, në do të qënë Auschwitz. Erdi fjala në Vlorë që janë kapur tre djemët. Qarë do bëjmë? Vete gjyshim, që e Rafaelia Koel, dhe kunati ti që quaj Mateo Matathia, dhe ven të keqre mbej Vlora. E qërem me Vlora nga familjet e pasurat të Vlorës e kulturës.
Edhe i vene i thonë, këshu, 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 na kanë kapur të tre djemët. Edhe i qerem i thotë, shiko, thotë, aty ku jeni ullur ju tani, dje ishte ullur Fitstum, ishte kryetari i, si gjuhet, i Gestapos në Shqipëri, okay, i nazistëve. Edhe a i thotë, duke bërë mua bet me mua, kishte futur dorën në xhep edhe lëviste xhepin edhe kishte tringëllim aparash. Edhe i qerem bej Vlora i thotë, qarë është kjo, dhe a i nëzërë, disa mone edhe Floriri. Dhe a i di, tha, edhe në kohë lufte, po të dish, mund bësh para. Dhe këtë, ja u tregon këtyre dy e brejnjve. Dhe qarë kuptuan këta që ta duhet paguen për të shliruar, për të shliruar fëmijët, i than dëgjoj. Sa doni, kur doni, na thoni, se ata ishin tregtar, dhe gjyshim ishte dhe shumë i pacur. Edhe vërtet, i thon, kaqë, kaqë, do paguani, dhe na thoni, mbasi të paguani, ku i doni djemët. Edhe vërtet, paguan 1000 Napolona Flori për kokë. Dhe vërtet, të tre djemët u çliruan. Tani do thot Rudina dhe të tjerët, paguan dhe i çliruan. Këtu unë e kam përmendur që ato shtesat e mia, ajo që ndodhi në Rom, e ke parë filmin, Tutto l'oro di Roma, që vinë nazistët edhe në përmjet bashkëpunëtorve, thonë duam kaq ton Flori, edhe në qose do na e sillni, neve do t'ju, nuk do t'ju prekim. Edhe filmi është që vinë të gjithë dhe heqin unazat dhe vathët dhe kudun dhe bëhet aty një kodër me këtë, dhe i sarin që bëhet tamam sa do një Gjermanët. I morën parat. Pas dy javësh, të gjithë në Auschwitz. E këto? Do me thënë paguan, por fjala që kishte dhënë ai, i çliruan djemët. E ky është ndryshimi i madh. Prandaj ti thua që është paguar. Është paguar, okej, okay, ata që kishin mundësi, edhe mund të kenë paguar për jetesë, sepse kishin mundësi të paguarin. Por nuk i trathuan. Pa, është tjetër që. Ti mund t'ja merë të gjitha parat, dhe pasaj edhe ti spionoj, gjëra që ka ndodhur në gjithë Evropë. Kjo nuk ndodhi. Për të mos thënë që ka pasur familje që sta priste mendja, që jetonin keq, që kanë shpëtuar njerëz të pa asgjë në këmbim. Sa historira kam, nuk e di, programi jot nuk do përfund, nuk do të kishë. Po një histori do më tregosh tani, sepse të tregoj historinë për shembull dhe aksaj gruas që vjen me familjen e vet nga Maqedonia, edhe jeton me qira në një dhomë të vogël, edhe të fshehur nga gjermanët dhe për të jetuar fillon të bëj triko. Dhe bie dakord me një dyqan në qendër të Tiranës, unë do t'i sjell triko, ti shiti gjysmë për gjysmë. Dërsa po fliste me zonjën e dyqanit, hyn zonja Toptani. Dhe ajo fillon e pyet nga jeni ju, kush jeni ju, filluan të flisni pak gjermanisht, edhe ajo nuk e di u ndjet në atë moment e lirë, ebrea, nga Maqedonia, dhe i thot, ne jemi këshu, na ndjekin gjermanët, ju ndjekin gjermanët, hajdeni në shtëpinë tonë. Pa i njohë fare, mori atë burin, fëmijët, këshu, dhe jetoni në kamës dhe shtëpinë e tyre. Edhe thot ky, Jasha Altarac ishte djalë, ishte 8-9 vjeç, e tregon historinë, thotë ne rrim në katin e lartëm, poshtë ndonjëherë dëgjonim njerëz që vinin për vizitë dhe flisin gjermanisht. Mund të ishin edhe gjerman. Dhe ata neve na mbronin aty sipër. Pa asnjë interes, pa i njohur përpara. Kjo gjë mund të ndodhi vetëm në Shqipëri, në asnjë vend tjetër. Histori tjetër, nga hebrejt e Shqipërisë, familja Batino, e fshehur në Kruj. U hap fjala që po vinë gjermanët. Çfarë do bëjmë? Po vinë, u futën në Kruj. Çfarë do bëjmë? Hapën papafingo dhe i futën gjithë familjen aty. Ata ishin aq të trembur sa i zoti shtëpisë shqiptari tha, "Mos keni merak," tha. Mori djalin e vet, 8 vjeç, e futi në papafingo vetëm që të qetësoheni. Tha, "Kam ja, kam djalin tim atje." Unë po them, çdo histori është njëra më e jashtëzakonshme se tjetra. Dhe për çdo histori vlen të bëhet një film apo të shkruhet një roman. Sa keq, sa keq. Ne kemi artistë të cilët nuk e kuptojnë se çfarë pasurie fshehin pa treguar. Vetëm me këtë pasuri mund të dalim ne në tregun ndërkombëtar. Për ndryshe, nëse vazhdojmë tregojmë ëndrat tona, ëndrat do ngelen. Fatkeqësi, Einstein është vërtet që ka kaluar, domethënë ajo është shumë e përsëritur, po duket si pak e pamundur, apo asgjë të pamundur s'ka. Shiko, unë kam lexuar shumë për këtë gjë, dhe nuk përmendet në asnjë vend që Einstein ka qenë në Shqipëri, nuk ka asnjë dokument, nuk ka asnjë pasaport, nuk ka asnjë vizë. Të marrë nga një konsulat. Të marrë, kështu që nuk di çfarë të them.
Kam lexuar shumë, bile kam lexuar edhe përgjigjen që ka dhënë drejtoresha e librarisë së Einsteinit, sepse Einsteini kur vdiq e la të gjithë librarinë e të gjitha dokumentat universitetit në Jeruzalem. Kështu që nuk di se çfarë them. Kuptoj. Kështu që na pëlqen të i ndodhë dhe kjo, por nuk ka rëndësi. Nuk ka rëndësi. Vërtet që nuk ka rëndësi. Vërtet që nuk ka. Kemi bërë aq shumë gjëra sikur të kemi kohë dhe mundësi t'i tregojmë këto, sepse vërtet ka shumë familje në Tiranë ka. Nuk e di edhe Bepi Kristidim kujtohet e kam intervistuar. Për shembull, histori rasti i babait të Margarita Kristidit dhe disa të tjerëve janë nga këta rastet që dihet që kanë ndihmuar. Mirë po, personi i shpëtuar nuk jeton më. Kështu që nuk mund të bëhet ajo që e tham në fillim, që të vërtetojt historia nga të dy anët. Është historia e babait të Bebi Kristidit, është e doktor Litos. Dhe historinë e doktor Litos e kam dëgjuar me veshtë e mi, sepse ai kishte misi me babain, dhe erdhi e tregoj si një gjëja më normale në botë, që u ishen misha mjek në Prishtinë dhe ishte shumë e brenjë atje dhe do vinin gjermanët që t'i kapnin dhe që t'i shpëtonin, lëshuam dokument që janë të sëmur, kështu, që t'i lëvizdim nga Prishtina në Shqipëri, e i vu në Kavaj, e ku diun, dhe tregon të këtë si gjë më normale në botë. Dhe kam shumë histori të tjera, prandaj, në fund të librit, në shtesën e famshme që kam bërë, pikërisht kam shkruar këtë gjë. Që historitë e këtyre njerëzve të jashtëzakonshëm, ndoshta nuk njihen nga Jad Vashemi, por janë histori që simbolizojnë atë që ka ndodhur në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore. Sa e bukur edhe kjo fotografi e babait me lutjen dëgjo Izrael. Po. Shma Izrael. Shma Izrael. Po. Në fund të fundit Schindler List është një nga filmat më të rëndësishëm. Kushtuar një njeriu që shpëtoi brend, një histori, i shpëtoi si një biznesmen, si një tregtar, le të thuash. Ndërsa këtu shpëtuar njerëzit kanë shpëtuar njerëzit. Nuk ka më një prej muzeumeve të para të kushtuar ose e bukuria kjo fotografi, mua më ka ngelur në mendje. Një ku është Merushe Kadiu. Po. E kam parë tek shumë prej këtyre fotografive. Në shpinë e Merushes janë strehuar dhe kanë shpëtuar disa. Unë mund të rrjet të lexoj tani dhe të haroj fare që jam në emision, këtë të bëjnë. Shiko sa e bukur. Biseda. Si fotografi e kam bërë unë. Kur erdhi grupi i parë i të shpëtuar i të drejtëve mes popujve, kjo këtu poshtë, Për që Po, ai është Mihal Lekatari dhe tjetëri është Konforti, Mihal Konforti. Dhe nuk e kishin parë njëri tjetërin 25 vjetë. Ta shtik, familia e Konfortit ishte strehuar në Kavaj. Këtu, njëri ju po. Po, Konforti? Dhe Mihal Lekatari ishin të gjithë, ishin pa dokumenta. Edhe Mihal ju thot, oke, regulojmë të punë. Shkon mes natës dhe shpërthen kasafortën e policisë dhe u solli të gjithëve letra njoftimi që t'i mbushtin me emra të rem. Edhe njëri prej tyre tha, okej, tha, kemi letrat e njoftimi, po s'ka vul. S'ka vul, tha, vajti pra, solli edhe vulën. Po si e bëri këtë gjë? Po ja, se ishte, ta shikoje dhe kur ishte këtu ishte njëri i moshuar, ishte i fort, i gjatë. Edhe shikon, dhe pse, nuk e di si u gjënda që e bëra këtë fotografi, se nuk e arroj se zbritëm nga aeroporti, ja, po, të dy janë këtu, po, dhe ky është baba im, tashmë shumë i vjetër, shumë i smur, dhe ai është qyri mirë këto, që është shpëtuesi aty sipër, po. Edhe nuk e haroj Rudina, kur zbritëm nga, dollëm nga aeroporti, dhe dëgjova një ulëri, Mihal, dhe ishte ky Konforti, që ulërit ishte si një klithmë, që çau errësirën, edhe që u takuan këto dy njerëz pas 50 vjetësh. U takuan pas 50 vjetësh për herë të parë bashkë, asnjë komunikim, asnjë gjë. Po jo, absolutisht, flejoheshin as letra. Dhe ky komunikim ndodhi vetëm për ballë fashimin që pastaj e përfshinte tek të drejtat. Po. Çfarë mrekullie. Për këtë erdhën, për ceremoninë ku të merrnin atë dekoratën si të drejtë mes popujve. A i se aroj kur, dhe më, kush e shpëtoj? Jo, jo, pa, e është bukuria. Se aron kur. Këtyre njerëzve që mirë shqiptari që e bëri të mirën, por dhe këta që nuk e haruan kur të mirën që ju bë atyre.
jashtëzakonshme. Ja. Ti besoj ke kushtuar shumë vite të tua kësaj gjëje. Kjo është jashtëzakonshme. Do të thënë, një prej gjërave është tjetër ta bësh dhe tjetër ta tregosh. Gjërat e patreguara janë gjërat e pandodhura, fatkeqësisht në kohën tonë. Kështu që parvitroni dokumentimi i këtyre historive ka bërë që ne të shikohemi pa dyshim ndryshe në Izrael, janë hequr vizat, ne mund të thëjmë normalisht në atë shtet, tashmë jemi në ndërpopujt e rëndësishëm, popujt që... A marrëdhënie të shkëlqyera me disë Izraelit dhe Shqipërisë. Dhe kjo ndodh pavarësisht ndryshimit të sistemeve, pavarësisht ndryshimeve politike normale, Shqipëria është në vendet e preferuara, jo vetëm se shqiptarë ndihmon hebrejt, por për shkak, mos harojmë këtë për fakt që kjo u tregua, që historia u tregua, se parfitrot të liej në duar të njerëzve që ju dukej normale kjo, po ja shpëtova ca njerëz. Jo duhet ta tregosh, prandaj është e rëndësishme e folura dhe komunikimi. Prandaj ky libër merr peshë gjithmonë më të madhe, për sa kohë që dëshmitarët janë shuar. Merrem në fotografi tuaja në të 92-shit. Sa vjet? Kjo është fatkeqësi, Arlena. Që për shumë sot ka 75 të drejtë midis popujve në shqiptar. Ndo në një popullsi që në mënyrë zyrtare popullësia ebraike e Shqipërisë ishte 200. Dishtë më thërë 75 në një popullsi prej 200 vetash, okay? Është numër shumë i madhë. Po kënë numër duhet ishte shumë i madhë. Në qofë se kënë proces do ishte filluar 20 vjetë për para, në 1970, në 80-ën, Por shumë njerëz u larguan nga kjo jetë dhe prandaj emra si Spirolito dhe Kristidhi dhe Bingjiu dhe gjithë këta të tjerë plot, ne i dim, aty janë publikuar, por akoma nuk janë njohur në mënyrë zyrtare nga Jad Vashemi si të drejtë mes popujve. Libri, babaj, ka pasur dëshirë t'ja kushtoj dhe ti këtë e shkruar, ja kushtoj motrës, Burit të saj, djalit 5 vjeçar dhe vajzës 2 vjeçare, viktima të holokaustit. Atyre që janë fotë, po gurët, që të regojnë gurët? Po, këtë kopertinën me modesti e kam bërë unë. Do me thënë, kam vendosur disa gurë, sepse ku shko në një varë në Izrael, nuk vë një lule, po vë një gurë. Do me thënë, është në fund shkretë të tira, po jo? Që s'ke lule gjithmonë, ose historikisht, shu që kur vjenë, kur kalonin, kur shkonin të këvari, vini një gurë për thënë, kam qënë, kam ardhur të të vizitoj. Mëndaj kam bënë ato gurët aty. Dhe ajo, hi e drita të kujton pak atë yllin e Davidit. Edhe busqeshja e halës tënde dhe fëmive të saj, që i përkisnin një kohë tjetër dhe vdiqen në mënyrë të pafajshme për shpirtrat e tyre dhe të Lena Paril dhe të 6 milion hebrejve të zhdukur dhe për kontributin e madh të shqiptarve që shpëtuan hebrejt ishte ky emision në një kohë kur në gjithë botën përkujtohet holokausti. Kjo është një që është kryqyre në fakt, fakti që në Izrael din të bëjnë kaq mirë për kujtimin. Nderimi, për kujtimi, kujtimi çdo kohë. Kjo është një gjë që në Shqipëri u duk si kur i përkiste ati sistemi dhe është ndërprerë. Njërzit kanë turp të flasin për luftën, për shërimtarët, për herojnë. Dhe herojnë tanë, fakisisht tani janë banal, vulgar, ose të përditshëm, ose të kotë. Dhe kjo është një gjë që duhet ta mësojmë. Në çdo kohë, Lena Paril është një heroinë, ajo nuk është thjesht një shtëpiake që vdiq në Auschwitz, vdiq për Ilirin. Ajo rikujtohet në çdo kohë, dhe në 2023-shën dhe në një vend panjohur, në një studio të një vendi të panjohur, nga një gazetare që ka hedhur në krah një shall me një histori zogu. Ky shall quhet Zoga. Ka afër Felicitën, që është shqiptare, është ebre, është njeri. Dhe është tregimtare e mirë, dhe sidomos është një vajzë e mirë, sepse ka mbajtur amanetin e babait, që bota duhet ta di. Falenderoj. Edhe unë, Rudina, shumë. Faleminderit shumë. Kënaqësi. Gjithmonë kënaqësi kur tregoj histori të mira për shqiptarët të mrekullueshëm. Të tillë jemi të gjithë në veç e veç. Kur bëhemi bashkë kemi një problem. Kështu që uroj... Apo jo? Shqiptarët janë gjithmonë të mrekullueshëm.
Për shqiptarët e mrekullueshëm, ishte ky emision. Faleminderit.